Ju përshëndes nga pësire të fëtuarit të ditës, me ne në studio është bashkuar zëvënësja e Partisë Demokratike, Ina Zhupa, mirë se erdhët, falem dhe që jeni me ne. Mirëse u gjeta, falem dhe rritë E nisi me fushatën e cilat tani më ka filluar, ju kemi parë ditë pas ditë edhe në të me takime me qytetarët, njërë edhe me denoncime, si po e cënë gjithë procesi. Shumë mirë, ne edhe jemi qëto ditë në kontakt me qytetarët, kemi shumë kohë, në fakt të obozita, këtë dëtyr ka dhe këtë dëtyr ka bërë në këto të edhvite, por tani janë intensifikuar takimet për të shpjeguar programin ton, si pas se cilës fash, studentve, pjesën e tyre, të rinjfe, pensionistve, biznesit, fermerve, pra, se cilit pjesën e tyre që të jenë sa më mirë të informuar se pse duhet të na votojnë dhe pse duhet të abesojnë këtë plan konkret që ka pareqytur Luzim Basha dhe që ka dhenë garantësit maksimale për të azbatuar, është një program i mirë menduar, i punuar nga ekspertët më të mirë vëndas të të huaj, dhe kjo është një garanci, sepse nuk janë thjesht premtime, se jemi lodhur me premtime mm -hmm. dhe ne vetë që merim me, me politikë, duke qënë se uh, digjojmë nga anë tjetër, kemi digjua praga nga më të qëditshme, qëndëtësia falas, legalizimi falas, zdojgjë falas, para e santokë, dhe të kryohet kjo skepticizmi që premtimet nuk kanë mas një kuptim i anthjesht fjallë boshe. Dhe ndaj kemi ardhë me plane konkrete, me afate, me mënyra se si arjet në ato objektiv që ne kemi vendosur, duke në konsultuar me ekspertë më të mirë, në mënyrë të tjithë që qytetarë të kenë besimin dhe garancin e plotë që këto do t'jenë zgjidhjet që do të fillojnë basë 25 prillit. Ndërkohë, gjithë ekipi ka dalë në, në teren, Uh, grupë seksionet, seksionet e partijës demokratike janë dherë më dherë për të seruar programin e partijës demokratike. Lideri bashkë ashtë në takime të përdiqme me qytetarët, me ekspertët, um, në shdo zonë të tiranës, pasajnë dhe në gjithë Shqipërinë ka pasur të ryeza në, në partijën demokratike për të filluar ajo që është ndryshimi që ka nevoj shqiptarë dhe që do të ndodhi me 25 pril. Një dojnë skepticizmi fusha... në fakt, përsa i përket programeve që ditë pazite edhe partia demokratike prezenton, lidhet edhe me faktin se sa ndjehen ato nga qytetari i thjesht, i cili mund të ketë probleme nga më të ndryshmet, ne dim se është e vështirë në ditët e sot me përshka këtë tërmetit pandemis, janë shumë familjet të prekura. Në të vërtet, si e shihni ju se i përthithin ato gjithë programin e Partisë demokratike, qëfar ndjehet në të Ke shumë të drejtë, sepse ku këti ke një program gjithë përfshirës, duke thënë shumë gjëra, ndo është edhe problemi që a kalon mesajë dhe a janë të gjithë të qartë të qëfar përfiton se cili për tyre nga programin Partisë demokratike. Konkretisht për shumë mund në edhje ishim në zonën e kombinatit me kretarin Pasha dhe ndryshe nga zonat e tjera të tiranës, aty ka një problem shumë adhorë, që është procesi i rindërtimit, mm -hmm. janë dëmet e shkaktuar nga tërmeti, dhe banorët e kombinatit donin siguri nga zoti basha se qëfar do ndothe me procesin e rindërtimit. Dhe ata e kanë shumë të qartë që banesat e tyre do të rindërtohen dhe procesi rindërtimi do të marrë një hov tjetër dhe nuk do të zvarit të cijë që është zvaritur një vit e gjysëm nga qeveria vetëm për të bërë dalavere e tyre me oligarkët dhe duan që banorët e kombinatit të qojnë një një vënd tjetër dhe të ju marrin pronën e tyre, truallin e tyre për të ndërtuar oligarkët në kombinat Dhe ne u kemi premtuar që kemi një plan të qartë që banesat e tyre do të ndërtojnë aty ku janë dhe ata do të marrin aq sa kanë. Mm -hmm. Dhe kjo është e rëndësishme për atë zonë dhe për ata ishte me shumë vlerë dhe dëmet që janë shkaktuar nga tërmeti do të vlerësohen sepse aty ka pallate që nuk kanë dëme dhe janë vënë vetëm për të shëmpur, vetëm vetëm për të marrë pronën qytetarëve. Dhe do të jenë ekspertë pavarur që do shqyrtojnë Çdo dëm të bërë nga tërmeti dhe do të vënë para përgjegjësisë kdo që ka abuzuar me dëmet e shkaktuar në familjet e kombinatit, apo dhe në zonat të tjera të tiranës që si është kër problem. Pra kjo ishte specifik, si me thonë, për kombinatit. Ka zonat të tjera që ka në specifik që janë zona me biznese, si që është, po ta kini parasysh rruga Muslim Shuri, mm -hmm. uh, zona 10, aty flitet me biznesin e vogël për taksat, taksën e 6,9%, për përfitimet që do ketë nga një paket që në fillim paketë anti-Covid për të mbështetur ata me një bonus 1000 euro për të mbajtur punojësit. Pra kemi qenë shumë specifik, me se cilin grupë moshë dhe me se cilin zonë të tiranës, por edhe në gjithë Shqipërinë, këshu bëjnë drejtusit politik mm -hmm. në gjithë Shqipërinë, për të të reguar gjithë se cilin se qfar fiton a i konkretisht. Pra, kur vjen një student e hun të di se si do tjetë metoda e ti që do futet në, në universitet, se si do të ketë praktikat të paguar nga shteti me një rok 300.000 reshimi lekë, se si do të mund të kryojë biznesin e ti nesë nëse ka një ide biznesi sepse do të ta financojë shteti, pra shdo grup mosh duhet të jetë e qartë e se qëfar përfiton nga partia demokratike. Duam fakt të ndale me dhe tek ajo që do pak ditë më parë, kemi parë një marveshje post gjedhore, nëse mund të aquajmë kështu, e për të ndale më pas edhe tek skeptikët, cilë të thonë se ajo nuk ka asë një dojë garancije juridike, kam parasysh këtu marveshje në firmosur mes Levitje Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike, duke patur parasysh faktin se në zgjidhe do të shkojnë me lista të ndara. Da. Ka patur në një problem të qytetarët për të kuptuar ndoshta këtë loj ndasije për faktin se kur të shkojnë dhe të drejtojnë kutive të votimit, opozita nuk do tjetë po themi e bashkuar edhe në fletën e votimit? Opozita është e bashkuar, marveshja ishte pikërisht për këtë që shdo qytetarë të jetë i qartë që vota kundër e diramës ka vlerë dhe bashkimi madhë bëhet për të rëzuar këtë qeverisi që është një dështim dhe për të këthyër fytyrën uh, qeverisjes në një fytyrë njërzore, në një qeveri që punon për shqiptarët, kujdeset për shqiptarët, në mënyrë të tjilë që shdo shqiptarë të ndjet i fituar nga zjedhjet që fiton opozita. Koalicioni është i konsoliduar, ne dalim në dy listat veçanta për të maksimalizuar votën, pra dalim që të keme mundësi që edhe aje elektorat i majet që ndoshta e ka shumë të vështirë që të kthehet dhe të votoj partin demokratike, ta gjej vetën tek listat e LSI-s. Aje elektorat i që beson të ke djata apo i shgënyër, të ke listën e aleatve dhe të partiz demokratike, në mënyrë të tjithë që asë një votë që është kundra rilindjes, kundra e diramës, kundra kësa qeverisje të të shtuar, të mos shkoj dëm. Dhe thirja jonë e përdiqme dhe vazhdushme e shë për shqiptarët është që ata duhet të dalin të votojnë. Duhet të votojnë, të mos lënë që fatet e tyre të mere në dorë nga një grush njerëzi që qohen me dëtyrim dhe përcaktim që të votojnë, punojnë së administrate apo njërës të lidhur me krimi me cilët punon e dirama, por shdo qytetar të ndjej si dhe tyrë morale për të kërkuar dhe nesër logari qeverisë së arqme, të dali dhe të votoj, sepse jemi të sigur që po votuan neve kemi ndryshimin në gjep, sepse gjdo njeri do votoj për vetën e vetë, do votoj për atë që fiton më shumë dhe fiton me programin e partiz demokratike dhe me lullë zimbashën krej minister. Nga nga tjetër, nëse i kthehemi kampit tjetër, po themi pikërisht majorancës, gjatitve të fundit kemi parë edhe prezentimin e kandidatve për deputet. Nërko nga opozita nuk kemi ende surpriza, pasi duhet thënë se në radhët e partiz socialiste, duhem rrë e fundit që janë bërë publik, i referojmë shefes shërbimit infektiv në Eda Tomo, është edhe ingjënjeres Lulieta Bozo, kanë qëndisi surprizues, apo jo. Mi e për një koment parë për këto dy emra, më pas këthejemi sepse opozita po imban ende sekret. Uh, Komendi ima shë këto fydyra e reja, uh, të Edi ramës nuk si edhe në asni lojë ndryshimi, sepse në fund të ditës kreu i asaj qeverie dhe kreu i asaj partije që merë qdo vendimare është Edi Rama. Dhe njerëzit e kanë parë si qeverisë Edi Rama, Edi Rama është një dështim, Shqiptarët nuk i hanë më lojra të diramës gjoja po bënë ndryshimin me disa fytyra uh, gra, grua në moshë i siel atje në, në partinë socialiste, përse ne dim që a i vendosë dhe a i ka dështuar dhe a i do të dështoj dhe shdo të truk tjetër për Shqiptarët nuk ka asë rëndësi. Ndryshimi vërtet është partinë demokratike, është Ullë basha, jemi ne, të rinë që jemi angazhuar atje, që do të vim në një përbadje elektorale me ide, me fuqin ton, me gjithë backgroundin ton uh, intelektual atje, për të cilë ndryshimin e vërtet për shqiptarve, bashkë me planet tona po aqë konkrete që i kemë parëshisë. Zdo dojë truku tjetër, janë thjesht për politit e fundit të një kërëministri në Ike që mundohet të bëjnë një gjetje për show, por që nuk ndryshon asë zë. Më kujtoj uh, ato bërot politike që Merin punojnësin e vitit, kooperativistin e vitit, e fustin atje në, në parlamentin shqiptar, po në fund vendoste në Verhoja dhe nuk është se kishtë në ndryshin. E kuptoj. Uh, do të nërimi konkretisht të emrat ndoshtat të rinj që do të ketë lista e Partiz Demokratike. Keni ju ndoj një informacion, ndoj një emr ndoshtat të si surprizues për zgjidhjet e 25 prillit, apo do duhet presim dheri nga fatin e fundisit që jemi mësuar në gjithopal zgjedhja? Ne kemi uh, për qytetarët garancin që kandidatët tanë do t'jenë të gjithë figurat të pastra, figurat të pakorruptuara, figurat të papërmëndura në asë një aferë, figurat intelektuale, figurat të palidhura me krimin, figurat të denja ekspert të fushave, për të qeverisur vëndin dhe për të bërë ligjet mira në funksion të jetës shqiptarëve. Ky është arketipi i kandidatit dhe kjo ka më shumë rëndësi sësa emri përveqëm i kandidatve të cilët dalin edhe në renditje me datë 8 mars, që si do jetë një vendimare e kshilit të komtar dhe kryesis partis, si pas një procesi që ne kemi nisur dhe kemi bërë transparentë se si ka e cu brënda partis, për të arritur shë vërtet kontributorën njerëzit me vlera të jenë njerëzit përfajsus në listën e kandidatëve për deputet. Por, Partia demokratike e shumë e madhe, uhum. pa tjetër që do ketë njerëz së nuk do t'jenë do të në 120 kandidatën, 150 29 do darin më shumë kandidatët për deputet, por ka përfajsime, pastaj në kshilat bashkjak, në fushat të ndryshme të ekzekutivit, e rëndësishme është që shqiptarët ta kuptojnë që do zjedhin ekipin më të mirë, që do të bëjt qeverisjen më të mirë për qytetarët. Emrat pastaj janë pjesë e një ekipi që do të ketë garancin e lullë zimbashës e kreministri të ardhëshëm që do tjenë njërez me integritet të plot. E kuptoj, mirë. Uh, duket në fakt, opozita shprehet ku do të tejt bindur se do të ketë një rotacion politik pas 25 prillit. Nga në tjetër kemi një mazhorans, një qeveri që tenton një mandat të tretë. Kemi dhe një presidenti cili thotë se në rrasë se kërë do të arri uh, të marrë 71 mandate pa prekur votën, do të marrë kërësimi e opozitës. I fortë mesajit, dua një komend për këtë që ka shprehur presidenti. Një gjë është e sigur që në basë 25 prillit ne do të kemi një qeveri të re, një qeveri të opozitës bashkuar, një qeveri ku Lëtëzim Basha do tjetë kreminister dhe sigurisht Ilir Meta do tjetë presidenti si që ka mandatin për të vazhduar. Nuk ka asë një dyshim që mund të ndodhi ndër një skenhar tjetër, nuk ka asë një dyshim që Edi Rama nuk ka shance që të fitoj me shqiptarët, sepse nuk ihet he do të hisyve shqiptarëve, kur ti 8 vjetë e gëllën vëndin, vënd nëmëron, nuk e bërë azje për vëndin, nuk e një arritje në fushën ekonomike, po për, për kundra zikërën e ekonomike, nuk e një arritje në menajgjimin e pandemis, apo në arritje në asaj standarteve të shëndecis, nuk e një arritje në menajgjimin e etërmetit, nuk e një arritje për të rinjë që po ikin nga sëtë këmët, nga Shqipëria dhe me Zipërisnin, që të kërkonin, ne kemi numrat më të larta të azil kërkuzve ekonomikë, pra kërkoni një vënd pune, shkonin aty për jetese në tyre në, në bashkimin e Europian të registruar, pa marë emigrantët ilegal që janë futur në, në bashkimin e Europian që prap në kryesojnë. Dhe sigurisht me këtë bilans, pra Edri Rama ka një bilans zero dhe një bilans të zi për qytetarët, nuk ka asë një shantës që qytetarët i apin një, një mandat tjetër për të quar në gremin dhe për ta boshati surfare në Shqiprin që dhe këta persona që kanë ngelur këtu të marrin dhe ligje dhe tikin, sepse a nuk ka zëtëre për të ofruar, nuk është shpresa e dirama. E dirama është shkuar, e dirama është provuar, është provuar si qeveris, është provuar që ke qeveris, është provuar që është dështim, që na qonë neve në një humner, ekonomike, sociale, politike, dhe ka ardhur koha që të ndryshojnë. Pra ndaj, shdo skenar tjetër është i pa mundur, se se për shqiptarë do zjedhin, kanë dy zjedhje, të fitojnë vetë apo të fitojnë edhi rama. Beso se shdo njeri zjedhë që të fitojnë vetë, se sa të fitojnë edhi rama që i kalën këtu ku janë, dhe prandaj do të fitoj Shqipëria, do të fitoj Partia Demokratike me datë 25 prill. E ndjeni ju ato frym uh, tek qytetarët për faktin se tek opozita shohin atë ndryshimin, pasi duhet thënë në fakt se edhe eksponentët e opozitës janë disi të provuar uh, gjatë këtyre vite, gjatë këtyre viteve ka një kombinim, dhe ju du të ashikoni edhe në lista, ka një kombinim të eksperiencës politike, që pa tjetër është gjithmonë e nevojshme me brënda një, një partije politike dhe informacionit politike, të të rinjive që futen rishtazit, si të rikëthimeve që vinë në, në parti, të fytyrave të reja, pra një kombinim që shkon e gjitha për t'i dhënë qytetarëve zjedhjen më të mirë, në mënyrë që ata të zjedhin ekipin që vërtet i përfajsonë, dhe të ndjehen që ku shikojnë mua, ku shikojnë një individitetet, të ndjehen që mund të kenë besim që të na votojnë, që të na japin votën, të gjithë ekipit të partijës demokratike, sepse ne do të qëjmë për para angazhimet e ndërmara dhe të kenë besim se Lullë Zimbasha do jetë personi që Shdo plan që e ka thënë, do të realizohi. Dhe nuk do të kërkoja e një mandat të dytë, nëse nuk do të ketë bilans pozitiv të arritjeve konkrete të këtyre planeve që ka parashitur në mandatin e parë. Pra në do kemi një bilans, do jemi të qartë, kemi afate, nuk i kemi lënë gjërat në ajo që do bëjmë këtë, do bëjmë mrekullira, po kemi thënë gjërat konkrete që lurëzim basha do t'i realizohi dhe që njerëzit kanë nevoj që a i t'i realizohi, sepse njerëzit kanë nevoj për ndryshim. Pra në kjo nuk do t'jetë thjesht rotacioni, po t'jetë jo ndryshimi i faqës së Shqipëris ku mos shikohet më në shtypin dërkomtarë si Delja e Zezë e Europës, si Kolumbia e Balkanit, si hambari i drogës, si vëndi i kriminelve, apo si qenëzori raporti i dashit, si vëndi që bënë pastrimin e parave të pista, apo si qenëzori raporti i Freedom House, si një gjusëm demokraci, as gjusëm 27% demokraci si një regjim hibrid, por të ndryshoj njëre mirë, Fytyra e Shqipërisë dhe Shqiptarët jetojnë me dignitet në vëndin e vetë, një vënd në mes të të Europës, por pa asë një standart e Europian. E guptoj, për se përket votave ose përkëthimit të mandate, qëfar për të shmërish qoftë partija demokratike, por edhe opozita bashkuar? Ne presim Partia demokratike me listat e saj pret që të paktën minimalisht të marim 77 mandate dhe si opozit e bashkuar të kalojmë 87 dhe 90 mandate duke arritur një shumic absolute në parlament, sepse këtë e shikojmë neve që vjenë si rezultati gjithë takimeve që bëjmë me qytetarë, të gjithë sondajët që bëjnë, sa do të blera dhe të shqitura, pra ta bëjmë sondajët me kompani që kanë firmosur me partinë socialiste, kur vijem puna të nevoja për ndryshim të gjithë ka rëndakort, shumica dërmuse e shqiptarëve ka rënda akor që është nevoj për të ndryshuar. Mm -hmm. Dhe ju po të keni para dhe zjedet lokale, 85% e shqiptarëve refuzuan që të ishin pjesë e fasadës e farcës në zjedet lokale. Të 85 do 85% do dalën e do të votojnë opozitën e bashkuar dhe do jenë ndryshimi në këto zjedhjet e 25 prillet. Zonja Zhupa, unë ju falenderoj shumë që ishit me ne, për gjithë pisetën që patëm së bashku dhe ju roj shumë sukses në vijem. Falenderoj shumë, ishte knajsinë.